mbrëma, zonja o zotëri, po takojmë drejt për drejt në magazinën lokale këtu në Klan Kosova me një vones diku 20 minutëshe, duke ditur që është fushata para zgjedhjeve, por pse e mirë kuptueshme prej juve. Natyrisht edhe prej kandidatëve, por edhe prej studentëve, cilët janë bashkë me neve, studentët e kolegjit UBT. Kanë qëndruar me neve vazhdimisht gjatë kësaj periudhe kohore, do jenë bashkë me neve deri në fund. Zonja o zotëri, sonde do flasim për komunën e Malishevës me dy kandidatët cilët kanë rastisur të jenë në këtë balotazh. Cili ishte rezultati në raundin e parë si uvertur për ta nisur debatin e sonshëm. Po besoj në sfond do e kemi tabelën se si dolën rezultatet. Derisa ta gjejmë, ja ku e kemi. Ragip Begaj nga nisma 20.7% ose 9.015 vota nga subjekti politik nisma për Kosovën, kryetari aktual i Malishevës. Zoti Begaj, ky rezultat i raundit të parë, ju jep shpresë se nuk do keni telashe në pjesën e balotazhit? Përshëndetje për juve dhe për studentet që janë këtu. Përshëndetje për gjithë qytetarët e Malishevës. Kudo që janë, mu më ka dhënë shpresë fituar atëherë kur s'kam pas ende subjekt formum, edhe kam qenë fitues tani që kam më tepër se gjysmën e Malishevës pas vetë, jam sigurisht se jam fitues. Pra është subjekti konsoliduar që ju jep mbështetje. Sigurisht se po gjithë kemi të formum subjekt ashtu siç duhet, me gjitha në ndegët, me gjitha struktura të rinijës, gruas, nismës, jemi në çdo fshat shtrim bukur mirë dhe po besoj se gjithë strukturat janë mjaft aktive dhe po punojnë në fituar në nismës. Në një koalicion? Në një gjithë të tillë? Ne kemi menduar koalicion kemi me shtetarët edhe atëherë kemi pas koalicion me shtetarët, edhe atëherë kemi fituar bindshëm. Jo tani besoj se jemi fitues të Malishevës nismë. Në shohim se çfarë do të ndodhë me 19 nëntor. Mirë se erdhe në studion e magazinës lokale. Në këtë garë, i dyti, kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës, duke ju referuar raundit të parë, zoti Mursel Gashi, pra kandidati nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. 27.6% ose 6.116 vota në raundin e parë. Zoti Gashi, një rezultat që përmbyset në raundin e dytë, ose do e keni telashe ta bëni një gjë të tillë? Përmbysja veç ka filluar me 22, por fillimisht dua t'ju përshëndes ju moderator, student në studio që na bën të lumtur me përveçjen e tyre. Dhe kjo përqindje është në rrugën e fitues për Partinë Demokratike dhe mua me 19 nëntor, sepse premtimet e mëdha, padrejtësitë e mëdha, keqpërdrimet e mëdha, mua me qesën në rrugë të fitores, në përkryohet të mos e 60% të qytetarët e Malishevës aktualisht. Po ju, do bëni koalicion, ose keni bërë koalicion me ndonjë subjekt tjetër politik, duke ditur fuqinë politike të vetëvendosjes, lidhjes demokratike të Kosovës, subjekte të tjera? Unë respektoj fuqinë e vetëvendosjes, lidhjes demokratike, secili qytetar. Sepse secili qytetar ka fuqinë dhe forcën e vet, por koalicionit të jetë i pashmangshëm, sepse skema e asamblezëve nuk lejon qeverisje pa koalicion. Flas edhe pas zgjedhjeve. Do thotë asgjë nuk është konkretizuar. Konkretizuar akoma nuk është asgjë, janë bisedime, por megjithatë edhe unë e çmoj koalicionin vetëm me qytetarin, sepse do të jem kryetar i të gjithë qytetarëve të Malishevës. Mirë, ju çfarë duhet thoni se nuk keni arritur koalicione, jeni koalicion me qytetarët. Por çfarë dy subjekte politike, qoftë PDK, qoftë nisma, jeni bashkëqeverisje në qeverinë qendrore. Ka ndikuar kjo në fushat të jetë pak më e butë fushata? E keni telashe, dilni kundër njëri tjetrit duke ditur që jeni koalicion atje? Jo, skena politike është e tillë vërtet në Kosovë, por në Malishevë janë qytetarët e një rendi tjerë, ka një kulturë tjerë. Për fat mirë dhe ne jemi si kundërkandidat për natyra pak më të afërt, pak më të qetë, indikojmë një klimë shumë të mirë që ndodhi deri më tani, por kemi argumentet dhe kundërargumentet, dhe unë kam argumentet më të fuqishme që të jem kryetar me 19 nëntor. Shohim se çfarë do të ndodhë. Mirë se erdhe në studion e magazinës lokale. Zoti Gashi, pyetja e njëjtë fakt, zoti Begaj, koalicion në qendër,
këtu kundër kandidatë? Qeverisën bën thena 4 vite mbrapa, atje se po flet për ato 4 vitet para qeverisës time dhe këtë është rregull, është ka thënë. Por sidoqë që tjetë ne do të vazhdojmë ato të janë, besoj se jam njëri për atyre që kum zbulskin në politikën Malishevë, kum hjek frikën njerëzve për bindjet e tyre politike në gjitha nivelet, edhe nivelin e administratës, shëndetësisë, arsimit. Profesorët, qytetarët e Malishevës janë pa frikë, kudo që dëshirojnë ata ta aderojnë, me kandidaturën bashkëpunojnë janë të lirë dhe po mendoj se jam një ndër kontribuesit për hjekjen e frikëve qytetare, për frikën politike. Po gara ka qenë demokratike, pa të lashë kështu. Demokratike çdo gjë ka qenë nivel dhe besoj Pa replikë se nuk e nisëm debatin ende, po do ja hap fjalën. Po e njerëzve, shmoj kulturën e Malishevasve dhe po besoj ata do të vendosin se kush do të jetë Po fitues. zoti Gashi. Unë nuk e di, Zoti Begaj ka një titull o haxhi, po si mund të reagojnë këtë mënyrë, sepse pa frikë, ku largon mësimdhënës, profesor nga mësimi, lënë sofrën thot nga ta, i kthen pas një viti, gjyqi, ky paguan dëmshpërblim për ato largime, thot nuk kanë frikë. Ka tash këtë ditë njerëz në asistencë sociale me kartela duke në dorë të dridhur, i bllokon duke i shantazhuar për ta votuar. Unë nuk e di çfarë frikë, çfarë terrorizimi pret Malishevë. Kjo ishte pjesa para se ta nisim debatin, nuk prita që do nisni me njerë të hedhni topin tek njëra dhe tjetra. Do ta them se po doktorit do të njerë se i kam jetuar ndonjë para 4 viteve se ka duhet në kohën e PD se tani për tani nuk shumë e vërtet, shumë e vërtet. Problem as me arsimin, as tjetër, as me administratën nuk kemi po. Jo shumë e vërtet, por ora ime është kompjuterike. Shumë mirë që e keni orën kompjuterike, besoj që do keni ora e zotrit punon shumë shpejt dhe shumë keq. Mirë, do shohim se po ora e Klan Kosovës zonja zotëri po punon në këto momente, andaj do nisim me njerë debatin e strukturuar, rregullat e debatit i kanë të njohura që 2 kandidatët, zoti Begaj dhe zoti Gashi, nuk ka ndërhyrje, ka mundësi replikash, tem për 3 minuta, 1 minutë e gjysmë e replika, dhe besoj se do kemi kohë të flasim për problemet kryesore që qytetarët e komunës Malishevës presin zgjidhje. Dhe presin të ketë zgjidhje dhe qytetarët e komunës Malishevës janë duke na ndjekur neve në këto momente, pra në këtë garë që është goxha shumë interesante. Tema e parë, uji e kanalizimi. Nisim me zotin Begaj. Zoti Begaj në 3 minuta, plani juaj për 4 vjeçarin e ardhshëm përse e takon këtyre problemeve qendrore, elementare të komunës Malishevës. Urdhëroj. Kanalizimi është pyetje. Ne jemi ndërtimi për ujësillësit për 12 fshatra, është një dërnisën i shtetit Zvicranë, po besoj se gjatë vitit arshëm do të përfundoj edhe 9 fshatra kemi pasur rehabilitim të ujësillësave. Malisheva se regioni është mjaft i thotë, nuk ka ujë të mjaftueshëm, po me shpime që kemi bërë aty na kanë dëmtuar 2 herë. Shpimet e bahershme kemi bën prapë shpime dhe është bën një studim se ai bëni me ujë në fshatin Senik do t'i furnizojë ato fshatra. Tani për tani janë në Nusjell shumica fshatra të Malishevës, Bonja, Malisheva, Gurbardhi, Tuljaka, Lëbizhda, Mirusha, Dernovci, Saralluka janë në sistemin Nusjell, se po pritet ka fshatra të tjera se nuk mund t'i them tash për një herë. Ndërsa çështja e kanalizimit dhe çështjeve të tjera ne gjatë mandatit kaluam, këtij 4 vjeçarit kemi ndërtuar 130 km kanalizime, edhe do të vazhdojmë edhe me 130 km mandatin që vjen, po besoj se edhe nuk jam i sigurt se do të përfundojnë këtë kanalizimet e komunës Malishevës, po besoj do të jetë dikon finalizimi i kanalizimit për komunën Malishevës. Kemi ndërtuar edhe infrastrukturën rrugore, dikon kemi 120 km rrugë brenda mandatit deri më tani. Edhe shumë çështje tjera që në shkunin interes qytetarët të komunës Malishevës. Ndërtimi 15 shkollave në komunën Malishevës mburrëm me te, edhe gjithherë do të mburrëm se... Vetëm ruaj shkollat se i kemi tek temë për temë. Tash është fokusi uji dhe kanalizimi. Kemi bërë shpime të ndërtuar ujësillëse në fshatin Pagarush, do të punojmë, kemi bërë shpime në fshatin Goriç, nuk kemi gjetur ujë, do të duajmë përpjekje me marrë nga fshati Jançist, kemi bërë shpime në fshatin Ladrës, ku ai fshat prap është i furnizuar me ujë, në fshatin Lapshia kemi bërë shpime për gjetjen e ujit, kemi pas pengesa aty, rehabilitim jemi në fshatin Panërc, rehabilitim jemi në fshatra të tjera. Po besoj se
gjatë gjyqësës vitit tashëm, të gjitha këto projekte dhe tjenë të realizueshme dhe qytetarët të komunës Malishevës dikon 80% dhe tjenë të furnizuar me ujë për amnisni, për çështje familjare, jo si shpretendojnë jashtë itin, për arsye se për itin nuk do të ketë ujë Malisheva. Edhe jam shumë i bindur që këto projekte do të finalizohen, janë nisë mandatin tonë, edhe tani për tani do të përfundojnë vitin e ardhshëm. Unë jam shumë i kënaqur që në mandatin tim punohet të sillen 12 fshatra, edhe besoj do të jetë realizueshëm prapë në kur do ta kam besimin e qytetarëve për mandatin e ardhshëm. Po. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Begaj. Zoti Gashi, 3 minuta, ujë kanalizimi, fokusit lutem të jetë këtu, sepse për tema tjera do flasim veç e veç. Patjetër. U sjell si një çështje kyçe për jetën e qytetarëve. Unë nuk e kam një projekt, por kam një super projekt në mandatin tim nga sistemi i radioniqit, të gjithë zgjidhje përfundimtare dhe përjashme për qytetarët e Malishevës. Mësaftësia qeverisë komunale për të bërë të gjitha fshatat më sjellës duhet vlerësohet me 19 nga votuesit, sepse ka arritur të shpenzohet vetëm pjesa që ishte donacion nga qeveria zvicerane dhe nga qeveria Kosovës, duke instaluar ca gypa që tani janë vetëm në dëmtim e sipër dhe nuk kanë fare ujë, sepse shpumjet që kanë planifikuar ekspertë të qeverisë Begaj janë të pashtershme, janë të pafritshme, sepse nuk kanë as pikë ujë, dhe ato janë bërë vendet jo të duhura dhe vështirë që do të ketë ai gyp lidhje me burimin dikur. Se si është e mundur që më parë të ngjiten gypat në përfshatra dhe mos sigurohet burimi, ajo është një disproporcion, gjithsesi edhe një shtrembullim plotësisht. Ku ka ndodhur kjo? Po gypat janë në lëvizur, janë ender në shumicën e fshatrave, por nuk e kanë sakt destinimin burimin, domethënë, sepse është një vend i planifikuar, por sigurisht nuk është siguruar. Unë mendoj që më parë duhet sigurohet burimi i ujit, pastaj nga ai burim të niset rrjetet të gjitha. Sa i përket kanalizimeve, është bërë disa punë rreth kanalizimit, por shumica atyre janë jo funksionale. Shumica atyre drenohen pranë lagjeve, pranë fushave, pranë kullosave, sepse nuk ka një mekanizëm përfundimtar, nuk ka një impian përfundimtar, dhe unë e kam një projekt gjatë mandatit tim, gjithsesi të jetë edhe kjo infrastrukturë e përmbyllur në mënyrën më të mirë dhe më funksionale për gjithë qytetarët dhe për gjitha fshatet. Neve kemi një fshat burim që aty drenohet kanalizimi edhe i Klinës, edhe një pjesë të këtij fshati, dhe aty ku ndërmban rënd dhe është një rrezik permanent për një përhapje të një epidemie, sepse aty lozën bujqit, përmendoj punojnë, lozën fëmijët me kullos, dhe është një rrezik permanent dhe qeveria Begaj as që e din për atë problem, dhe janë shumë lagje tjera që ankohen për nga mos funksionimi i kanalizimeve dhe drenimi i tyre në për arat e tyre. Ka shumë mangësi dhe ka shumë defekte në sistemin e kanalizimit evident, aktual, dhe gjë që pret qeverinë time që ta rregullojnë patjetër, sepse është një ndër elementet më të rëndësishme për jetë normale. Faleminderit shumë, zoti Gashi. Kam përshtypjen që zoti Begaj kërkon replik, 1 minutë e gjysmë më për juve. Lidhe me të se është bëni studim për burimin e ujit, edhe më herë në qeverinë e kaluar, është bëni ku besuat i studime dhe pse ato poset se do të kanë qenë shfume janë dëmtuar qëllimisht. Nga fakturët nuk e di kush them, mund vaki janë edhe aktorët e PDK-s, për mos me pas suksesin, apo si dash tjetër na do të jemi suksesshëm, prapë na kemi bën shpime dhe prapë kemi gjetë burimet e ujit dhe besoj se ato do të jenë funksionale dhe shërbim qytetarët të komunës Malishevës. Kanalizimi ka dëmtime, kanalizimi natyrisht, ndodhen ato e kemi reparu këtë vjet, kemi reparuar vitet e kaluara, edhe prapë do të reparojmë që besoj vitin e ardhshëm gjitha kanalizimet do të jenë funksionale ato që janë në shërbim edhe do të kemi ndërtim e thash më herët edhe 130 km kanalizimi gjatë mandatit tashëm. Kjo është replika, po se patet edhe 40 sekonda. A po, a? Po. Mirë shumë. Po. Edhe në shotin... Edhe në shotin pagarush, gjithashtu kemi bërë shpimet, në një kohë shkurt ne kanë dëmtuar shpimet, kemi detyruar dhe ndërherë kemi lajmëruar organet e sigurimit që të bëjnë lulumtime se kush janë ta faktorë që dëmtojnë buxhetin e komunës se jemi dëmtuar në atë formë se a duhet. Ndërherë me bërë shpime me gjetë ujin, ne kemi punuar në drejtim dhe prapë kemi gjetë ujin, do të ishtim funksionet, do të ketë pagarusha ujë, do të kenë ato 12 fshatra në hirë të fshati i doktor Mashelit që janë shtrit gjithë gypat fshatit e tij do të ketë ujë nga qeveria jonë që ta kem mandatin që vjen. Edhe ato shpime po premtimi im se do ta realizoj, jam shumë i sigurt. Edhe 12 fshatra do të kenë ujë brenda vitit tashëm. Faleminderit shumë zoti Begaj. Kundër replik, zoti Gashi. Të kualifikosh vandal një antar të PDK-s këtë moment është një diçka që mendori sinqerisht e kam
Nuk vlen natyra të shprehem, po sinqerisht elektorati që na ndëgjon, anëtarët këtu në studio, studentat e nderuar, për defektet, gabimet e njeriu të parë që pretendon me qenë, po i ka përfunduar kjo mundësi me 22-ën, sepse 60% të elektoratit tjetër janë duke shikuar, do të akuzosh anëtarin e PD-s, për përse edhe një herë, që ka bërë dëmtimin atyre shpumit që imagjinojnë ta, bëjnë gropim të buxhetit, bëjnë gropim të ndjersës qytetarët Malishevës, sinqerisht është e pakuptueshëm, po le ta vlerësojnë shikuesit, le ta vlerësojnë votuesit e mi, votuesit e Malishevës, e të gjithë teleshikuesit për cilë i ketë, sepse është diçka pakuptueshme, një projekt që është për ta me mbyll, kjo është sinqerisht nuk kam koment. S'keni koment. 30 sekonda, zoti Begaj. Se kanë qenë pusët dëmtume dhe dëmtume sigurisht se janë djeni, doktor Mërsil, nëse janë djeni unë pëtërgëj, se janë dëmtu qëllimisht në pusët edhe në pagarush edhe në shotin senik. Nga PDK? Sigurisht nga ta që s'na ka dosht mirë në qeverisës tonë. Nuk du tash me e ditë njerë të organet sigurimi të në dëmtime sipër, edhe ku kërkur që atu të zbuluhen akterët e dëmtimit aty në pusëve, se sigurisht dikone ka pengu qeverisja junë edhe qeverisja mirë e komunës Malishevës gjaty në viteve të kalume. Faleminderit, zoti Begaj. 30 sekonda. Nuk kam koment, po është një shpifje që vërtet nuk ja vlen as ta komentoj. Shpifje, thoni. Pa njeri normal nuk e dëmton pusin që siguron ujë për vete. Ku ka është? Nuk e komentoj. Është zhvillim që ka ndodhur ose jo? Absolutisht jo, po nuk ka shans më dëmtu puset, nëse pretendohen 10 fshatra të lidhen me një burim të ujit, të dëmtohet në atë mënyrë, unë nuk e kuptoj, ato sistemet mbylla që bëhen, po ato është pafësia tyre për të siguru burimin e ujit, një arsyetim i kot, një arsyetim gënjeshtër. Zoti Gashi, po besoj ka përcjell tek tema tjetër, arsimi dhe kultura në vazhdim për komunën e Malishevës. Nisi pak me vrull ky debat ndërmjet zotit Begaj dhe zotit Gashi, si do t'jetë më tutje në plan të parë, cilat janë platformat e tyre për arsimin dhe kulturën. Nisi me zotin Begaj, 3 minuta për juve. Nga mina arsimit imi përpjek mjaft gjatë ty në 4 viteve me përnu, thash edhe ma parë, që ne kemi ndërtu 15 shkolla në komunën Malishevës, 2 kemi trashëgu nga mandati i kalum, 11 janë përfundume, edhe 4 janë ndërtime sipër. 2 kemi renovuar me gjitha ato bën 17 shkolla, imi përpjek me përmirësu infrastrukturën shkollore. Tani për tani në vitet e ardhshme kemi në plan ndërtojmë edhe 3 shkolla në Qerdhe, edhe Qerdhe në fëmijëve kemi jetësuar ne, kemi shumë në shfrytëzim, edhe do ndërtojmë edhe në Qerdhe 3 shkolla tjera që infrastruktura shkollore do të përfundon në gjithë komunën Malishevës. Edhe komuna Malishevës do të jetë e para, e cila do të marrë mësimin në ndrejmë gjitha shkollat, gjitha fshatrat e komunës tonë. Pres që në vitet e ardhshme të funksionalizohet kabinetet në për shkolla, të përmirësohet në shtatë cilësia arsimit, punohet më shumë, ku të përmirësohet kushtat infrastruktura, do të ketë edhe përmirësim cilësisë në arsim. Kemi bërë mjaft në këtë drejtim edhe po besoj që qytetarët e Malishevës e dinë janë djeni sa është punon infrastruktura shkollore të komunës Malishevës. Kemi mbështet studentët në drejtim, gjithat studentët që kanë pas notat larta, që kanë shku në përkarat, ndryshme Malisheva, në drejtim, bukur i ka sa të vene meritore dhe kanë shku shtetet e jashtme në Amerikë, edhe ata kemi financuar, do të financujmë gjithherë ata që janë kvalitativ edhe që mërinë rezultatet mira. Në këtë drejtim, edhe këto 4 shkolla që ndërtuan vitin ardhshëm do të fillojnë ndërtimi shkollave, edhe 4 që janë ndërtime sipër do të përfundojnë, por besoj që brenda vitit parë, vitit dytë, qeverisës tonë në talmen do të jenë të gjitha në funksion, edhe komuna Malishevës do të ketë një infrastrukturë shkollore mjaft të avancuar. Kultura. Në rrafshin e kulturës ne kemi bërë mjaft në drejtim edhe kemi për herë të parë. Për herë të parë kemi ansamblin duhet alla pushët se ne kemi funksionalizuar. Është tradicional rininë kemi mbështet mjaft stadioni i qytetit Malishevës do të jetë funksional 6 muajin e parë vitit që vjen. Gjithë kjo infrastrukturë do të kompletohet vitin e ardhshëm. Por besoj që në këtë drejtim komuna Malishevës ka investuar mjaft dhe do të investojë mjaft në përmirësimin e kushteve të rinisë, në avancimin e kulturës, në gjitha ato çështje do të jemi mjaft aktive, gjitha kërkesat e rinjë të i përmbushme. Faleminderit zoti Begaj. Zoti Gashi, arsimi dhe kultura. Sa i përket arsimit, goditjen e parë të dëmshme
dhe fatale e morin nga qeverisja Begaj arsimi, sepse që në start qeverisjes fillojnë me largimin masiv të punëtorëve arsimor, të profesorëve, bili dhe doktor Shkendze, Shemsi Morina nga Ostrozubi, aktualisht është profesor në fakultetin, gjithsesi në Universitetin e Prizrenit. Edhe shumë të tjerë që kam këtë listë, që në larguar pa drejtësisht, vetëm e vetëm se kanë pasur bindje tjetër ideologjike dhe nuk e kanë votuar parti nisma në momentin e ndarjes nga Partia Demokratike. Janë numër i konsiderueshëm i tyre, të cilët edhe jam dëshpërblyer. Dhe ata punëtorë të ndershëm, arsimtar, profesor të zellshëm, kanë marrë dëshpërblimet nga buxheti i komunës, nga taksat tona. Do më thonë, pyetja i bëhet, ku arsituan ato mjete që ata në kompenzu? Sepse ai zë buxhetor është destinu për qëllime tjera, qoftë infrastrukturë, qoftë investim në shëndetësi, qoftë në arsim investim, sepse arsimi edhe infrastruktura, krahas atij numri që e përmend, është një numër i fiks që i ka ndodhur, po ato shkolla nuk janë ndërtuar për 4 vjet, por në periudhën e më të hershme. Ka shkolla që vetëm shpreh shëriti kur ka marrë zoti Begaj mandatin për kryetar, dhe shkolla që janë renovu apo janë ly, jetë llogarit si shkolla. Andaj, unë kam program të qartë, vizion të qartë për arsimin. Në një depolitizim i skajshëm, është rritje cilësisë dhe llogaridhënia. Kjo fundit lidhet me atë, sepse të gjithë drejtorët që i ka tani në shkolla, i ka të partisë nisma dhe i ka emëruar nga stafi politik, dhe ata njerëz nuk janë të gatshëm me dhënë llogari, nuk janë të gatshëm me punu drejt për nxënësit e tyre. Kemi rastin në Kiev, nxënësit rinë me javë të tëra në këmbë, nuk ka karrika për të ulur. Ky është denoncimi për atë çfarë ka ndodhur, po oferta. Oferta ime do të ketë një arsim cilësor me ngritjen e trajnimeve, kurset nga arsimtarët dhe profesorët, pastaj me vazhdimin e shujtave që do të vazhdojmë ato të jenë në shkolla, pastaj do të ketë programi digitalizimit, kompjuterve, kabineteve, lanë të rëndësishme shkencore, eksakte, dhe kështu do të rritet më mirë, do të lehtësojmë udhëtimin e nxënësve që janë larg nga shkolla, do të përmirësojmë higjienën në shkollë, sepse nuk është as pak në nivel të duhur, nuk i plotëson kriteret sanitare higjienike, dhe gjitha këto që rrisin cilësinë, do të bëjmë stimulime të nxënësve të suksesshëm në mësime, do të bëjmë lehtësimin e tyre gjatë në studime, student minutën mesatare të jetë do të kenë bursa dhe avancimet e tyre do t'i përcjellim në çdo manifestim, në çdo pjesëmarrje, qoftë konferenca, qoftë kongrese. Faleminderit zoti Gashi, replik zoti Begaj, 1 minutë gjysmë. Replik, po. U përmend Shemsi Morina, punon në Universitetin e Prizrenit, me vërtet aty u ka shpall vendi punës për shkak se ministria e ka lëshuar një udhëzim administrativ, gjitha vendet e punës janë fitu pa konkurs, të shpallën konkurset. Edhe ai zotëniu nuk ka konkuruar në atë konkurs, pastaj kemi pasur disa probleme me të. Ai është hyrë në vendin e punës dhe ka punuar në komunën e Malishevës, edhe gjithë ata profesorë kanë punuar në komunën e Malishevës vetëm se e kemi zbatuar një udhëzim administrativ të ministrisë. Si përgjigjeni zotit Gashi për politizimin e arsimit? S'ka politizim në arsim, kemi 3 vitet e fundit kemi pas as proces gjysor në lidhje me arsimin. Kemi pas aty që i kemi trashëguar nga mandati i kaluar. Edhe shkollat janë të pajisur shumë mirë, kemi marrë donacione nga jashtë, nga Gjermania, banka korrika. Me le duhet ta bëjmë me dije doktorë se nesër kemi çu korrika dhe banka në shkollë, nesër do të jetë furnizuar më dhe shkolla e Kievës me banka dhe korrika të reja. Edhe do të jetë renovimi i shkollës në proces edhe në procedurë është renovimi i shkollës Kievës, do të jetë shumë shpejt shkolla e Kievës e renovuar, edhe gjitha këtu do të bëhen në kohë të shkurtër. Po këto denoncime që po i përmend zoti Gashi, nuk janë të vërteta? Kemi pas procese gjyqësore dhe më herët dikon 131.000 euro ka paguar komuna Malishevës për largimin e profesorëve nga puna, dhe ata kryesisht kanë qenë profesorë të LDK-s dhe me ka 15 vjet përvojë pune, sidoqë që tjetë proceset duhen proces, por kjo e fundit që atë doktori ka qenë për shkak të shpalljes konkursit dhe disa profesorë s'kan dashur me konkuruar të vendit punës, disa kanë qenë të mnuar dhe pa konkurs kanë qenë procesin e fushatës zgjedhore të gjithëve ju ka vazhduar kontrata pa procedurë ligjore. Faleminderit zoti Begaj. Kundër replik zoti Gashi. Po kjo është një pavërtetë e madhe. Unë nuk jam për të hyrë në periudhën para 4 vjeçare. Flas për periudhën 4 vjeçare, ku zotëri ka larguar njerëzit nga puna dhe nuk e pranon që ka paguar dëmshpërblim. Po, vetëm e dëgjojmë. E kemi me radhë. Zoti Gashi. Është dënuar drejtori i arsimit
me gjob personale edhe me gjob nga buxheti i komunës dhe i njëjti është larguar nga drejtoria e arsimit dhe është akomoduar një detyrë tjetër edhe më të avancuar dhe sot në shërbim qytetarëve. Është emëruar nga zoti Begaj. Edhe të tjerë që kanë marrë mjetet, kanë me emër dhe mbiemër, të gjithë këta që kanë marrë dëshpërblimet, thotë janë kthy në punë, por këta i ka kthy gjyqi. Nuk i ka kthy ky, asnjëherë s'i kish më kthy. Por këta i ka kthy sistemi gjyqësor sepse i ka larguar pa të drejtë. Dhe si të tilla ata meritojnë të kthehen në punë, sepse të gjithë janë të kualifikuar. Dhe tani kemi profesor me gjysmë norme, në shumicën e shkollave, kemi konkurs të mshefur, kemi orë të fshefura, dhe gjithçka është denigruese për arsimin. Vjen shumë keq se është gjithçka denigruese për arsimin në Malishevë. Ka edhe drejtorë që as pak kanë pasur afera morale në fillim të mandatit tyre. Di zoti Begaj fare mirë në gjimnazin Hamdi Berisha. Janë fakte, nuk ka asnjë imagjinate edhe asnjë të pavërtetë. Faleminderit zoti Gashit, 30 sekonda zoti Begaj. Ndje keq që shuajnë të gjona doktori dhe nuk është e vërtetë se drejtori i arsimit ka pas bukur një ngarkesë për shkak të procedurave të kaluara që ka pas profesorët, edhe ja kemi ndruar vendin e punës prapë është drejtor. S'ka pas as dënim nga ana e gjykatës drejtori i arsimit, po ata profesorë që kanë qenë të emnuar hyn vendet e punës advokate, pa kvalifikime advokate, ju ka shpall konkursi prapë disa që kanë plotësuar kushtet janë kthy, po edhe tani ka mandatit kaluar jashtë që si kanë plotësuar kushtet në lamiku kanë dhënë mësim. Edhe kemi pas shumë raste të tilla se janë emnuar në fushatën e para 4 viteve. Ju kanë vazhduar kontratat pas një procedurë konkursi. Faleminderit zoti Begaj. Nëse thot ju, nuk mbaj as pak përgjegjësi, sepse 8 vitet e fundit fare nuk kam qenë në skenën politike. Zoti Begaj ka qenë në kryetari i kuvendit ose kryesuesi i kuvendit. Nëse thot ju, ajo është barës i atyre keqpërdërime, nëse ka pas, por nuk ka patur. Keqpërdërimet janë 4 vitet e qeverisë së nismë. Vetëm 4 vitet e nismës janë bërë gjithat këto të këshilla. Unë vetëm këto. Më herët në qeverisin e PDK-s ka qenë gjithçka mirë. Gjithçka mirë. Unë kam qenë maj mirë... Me që po e kërkon fjallën, 15 sekonda, zotit Begaj jepja. Kam qenë gati maj mirë i për dy kështë edhe shërbona këto 4 vite maj keq që tash, unë pa abit në adhe se di që shka të kjo, tani jam maj mirë nismës, mund tjetë njësa diçka tjetë, po si të risitet politika është kjo aja që është edhe... Po, lësë doktorin, që edhe politikë do të kemi ka pak fryrë, se njësa du të takumi prapë edhe mas të të vërteta njëni me tjetër. 15 sekonda zoti Gash. Sa i përket fytyrës edhe nderit, ju mi pajisur shumë, vetëm 5 vjet nuk e di që nuk kam në shërbim qytetarëve, sepse atëherë kom qenë fëmijë, po atëherë kom qenë shumë i sjellshëm. Që kur ke qenë 6 vjeç ke qenë në shërbim qytetarëve? Si nxënës kom qenë bankat e shkollës fillore, këto që thotë janë plotësisht pa vërteta dhe nuk i pranoj asesi. Mirë, kalojmë tek tema tjetër, rrugët dhe parkingjet në vazhdim. Dhe në zotëri jemi bashkë me 2 kandidatët për kryetar të komunës Malishevës, cilë do garojnë ndërmjet vete në balotajën e 19 nëntorit. Ragib Begaj, kandidati nismës për Kosovën, kryetari aktual i komunës, dhe Mursel Gash, kandidat për kryetar i Malishevës nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. Si teme radhës në debatin e strukturuar këtu në Klan Kosova. Zoti Begaj nis me 3 minuta për rrugët, pjesën e infrastrukturës, për parkingjet, për gjithë shka që ka të bëjmë me këtë temë në komunën e Malishevës. Mandatin e drejtë tashëm në komunën e Malishevës kemi arrit me qeverisin tonë që të ndojmë 120 km rrugë dhe të gjitha fshatat e komunës e Malishevës janë të lidhur me shëritjen e asfaltit, po besoj se në këtë drejtim edhe komuna tjera më të mëdha që në Republikën e Kosovës na kanë lakmi nëse i morëm janë analizojmë gjonat, as komunat më të mëdha të Republikës së Kosovës nuk kanë bërë rrugë sa kemi bërë në 4 viteve. Unë i kom thënë qytetarëve të mirë çdo takim që kom pas me ta që gjatë mandatit tashëm çdo familje e cila edhe çdo rrugë, cila është rrugë publike, jo në parora, do të jetë lidhur me shëritjen e asfaltit, nuk do të jetë familje gjatë mandatit që vjen pa shërit asfalt. Gjitha fshatat, gjitha lagjet, gjitha shtëpitë premtoj se edhe publikisht premtoj se do të jetë lidhura me shëritjen e asfaltit. Tani për tani besoj komuna Malishevës ka një infrastrukturë të mirë rrugore, edhe besoj se kemi ndikuar në drejtim që t'ja përmirësojmë jetën e qytetarëve dhe ne çdo qytetar, çdo fshatit kemi të lesuar për qarkullim për të ardhur deri te qendra komunale dhe për vazhduar në qendra tjera komunale. Kjo që është bë, tham 120 km rrugë nuk janë pak edhe nuk do të ketë nevojë edhe as rrugë me mandatin e arshëm, për arsye se gati gjitha fshatat që të pajisin me rrugë të asfaltit bëj.
Tjetra ishte pyetja e Ishte pyetje për rrugët, parkingjet, po dhe pjesën qendrore mund ta sqarosh në këtë aspekt. Pjesën e qendrës Malishevës, planin tuaj. Unë investimet gjatë mandatit kaluar deri më tani kam bërë më shumë në fshatra, që në Malishevës e di se kam lënë keq dhe kërkoj mirë kuptim për qytetarët për arsye se kam dashur t'ia vlerësoj jetën aty në fshatrave që janë më të larta. Edhe tani për tani do të jetë fokusin tim qendra Malishevës, më në 4 vite Malisheva do të ketë tamën pomën e një qyteti të bukur. Do të investojmë gjitha aty rrugisat, gjitha çështjet, ndriçimin, parkingje ka Malisheva nuk ka parkingje, për arsye se nuk kemi shumë prunë publike. Fatkeqësisht është rënuar prunë çka ka qenë dhe është ndosht, të tërësuar, është kompenzuar, janë bërë disa gjëra që nuk mund të mirëm tani për tani në këtë emision, për arsye se është një tim bukur e gjon. Do përpiqemi me gjetë vend për parking. Për arsye se Malisheva nuk ka parking publik dhe do të bëjmë parkingje publike vite të ardhshme. Kjo është domosdoshme për Malishevën, edhe Malisheva do ta ketë gjatë 4 viteve një pomje. Këtë ndryshe jam shumë i sigurt për arsye se tani për tani nuk kam nevojë të investoj fshatrat më të larta, nuk kam nevojë të ndërtoj 15 shkolla, nuk kam nevojë të bëj 120 km rrugë, por shumë më pak edhe të krijohen mundësia që në qendrën e Malishevës do të investohet shumë më shumë. Përfshir aty edhe të sheshi? Po, sheshin sigurisht se do të përmirësohet, na kemi edhe projekte për shesh, për të rrugëhet pomën e sheshit edhe ai park i sheshit do të jetë shumë më i bukur gjatë viteve që vijnë. Faleminderit zoti Begaj. 3 minuta zoti Gash. Rrugët parkingje. Sa i përket rrugëve dhe parkingje, vërtet është bërë disa rrugë, për fatkeqësia është bërë që ato rrugisa janë bërë në bazë elektorale dhe në bazë fushata elektorale, që këto ditë për tash të shkojmë jo duke punuar makinat në ato lagje ku i kemi përmendur në debatet më hershme që nuk ka asfaltuar. Kemi diferencim. Tani po shtrohet asfalt? Tash po shtrohet asfalt. Më gjithë natën. Argumentet flasin. Kemi diferencime shumë të mëdha në bazë partijake, gjë që është fatkeqësi për zotin Bega dhe partinë Nisma ose ideatorë të tjerë që mendojnë ashtu se rruga e gjithë qytetarëve, ata ka nevojë më shumë se çdo kusht tjetër të ecën rrugë të asfaltuara, por janë lagje të tëra si në Ladrevs, në fshatin Burim, në fshatin Mbon, një lagje që nuk ka qenë i gatshëm zoti Bega të investoj sepse nuk ka mbështetje elektorale. Qytetari është i njëjtë, qytetari është i barabartë, qytetari kërkon drejtësi, dhe ajo drejtësi mungon me qeverisjen Begaj. Këto më argumentet plota. Kemi rrugë që janë të nevojshme, është një nënkalim që duhet kryer në hyrje të fshatit Dobrune të Lozica, që lehtëson lëvizjen e lirë të dy anët e magjistrales. Kemi pastaj atë lagje me lumin e vogël Pisheva të lidhet me lagje e Javorve, sepse atje frekutojnë shumë nxënës dhe shumë biznesmen afarojnë në atë zonë. Pastaj i kemi tranzitin si një makroprojekt që do të jetë i realizueshëm në mandatit tim. Është një projekt i gjerë dhe kërkon investime milion që edhe të përkrahen nga qeveria. Është projekt i analizuar sakt me një kost të 3.5 milion me gjatësi dikun afër 6 kilometrash. Sa i përket parkingjeve, qendra Malishevës nuk ka mundësi ashtysh sakt nuk ka mundësi të lehtë për të realizuar një parking modern, por me një vendim që është ndalu parkingu për gjatë rrugës qendrore, unë mendoj që është i parasyshëm, këtë parasyshmëri e kam të shprehur edhe nga afaristët, gjithsesi lokalet që afarojnë për gjatë rrugës, sepse aty me një modalitet më të organizuar, besoj se do të ketë një zgjidhje më praktike dhe mos të ndërpritet tërësisht. Unë kisha ndërprer vetëm gjatë sezonit, kur kemi shumë bashkëdhëtar tanë që vinë në pushime, përndryshe gjatë sezonit të caktuar të bëhet një parking me orar të caktuar. Është një parking tjetër, prapa sheshit gjithsesht të shtatori Adem Jasharit, që e shfrytëzojnë organizatat e dalur nga lufte. Ato është mendoj që ta modernizojmë atë parking edhe ta klasifikojmë një kënd të veçantë, një parking për njerëzit me nevoja të veçanta dhe handikapet, që i vetmi qytet nuk ka parking. Domethënë ajo është një shenjë që ne ata i nderojmë dhe i respektojmë me një parking të tyre. Po. Faleminderit, zoti Gash. Replika. Është një replikë, po me bon se kështa dashur me ditë për doktorit se si bëhet rruga politike ose shkolla politike ose
kanalizime për partinë politike, nuk më ndodh. U përmend një lagje në Baj, jam i atij fshatit të dhënë. Vërtet ka bërë një lagje pa ushtru, por shumë lagje në Ladrës janë shtru, shumë lagje në fshatet të tjera janë shtru. Edhe ka bërë ajo për shkak se kemi pas një marrëveshje me ministrin e infrastrukturës, edhe ka marrë përsipër me bën aja rrugën atë lagje. Unë nuk kam mujt me ndërhyjnë atë rrugë dhe para ata, a mbet pa ashtu. Te rruga te ura Pisheve që dini se unë kam ndërtuar një urë aty për kalimin në Nxënësve gjatë mandatit tim me kundrus ka qenë kurrë. Edhe ai në kalimin aty është pjesë e Ministrisë Transportit për arsye se ai ta ka autostradën që ka Prishtinë Pej. Besoj se mundem të investoj edhe aty në kalim, po si dëshidet është pjesë e rrugës autostradës, nuk pjesë e komunës. Edhe rrugët tjera për fshata pashtrohen, fatmirësisht besoj se duhet të dikzohet te doktori, atë rrugë që pa punuar, po aty të ndjerë shpall para 6 muajve, dije se prezentuat sa marrin. Ku tani për tani është të punu në komunë Malishevën, se besoj unë jam shumë i kënaqur qytetar të komunës Malishevën. Si e komenton këtë çfarë zoti Gashi tha, se po punohet në periudhë fushate, para zgjedhore mbrëmje. Kanë filluar para 3 muajve, nuk janë projekte që kanë filluar tani. Me kohën e hapjes fushatës komunës Malishevën nuk ka shpall asnjë tender për arsye se edhe është ndaluar me legje shpallën tender gjatë kohës fushatës. Ato tender shpall para 3-4 muajve dhe sigurisht se vazhdojnë edhe pas datës 19 do të punohet në vazhdimsi në Malishevën edhe mandatet e tashme, jo vetëm mandatin tim. Pra s'është asgjë politike këtu. S'mund të bëhet rruga politike, unë nuk e di cila lagje mund të jetë një partijës politike, cila familje, ka familje që nuk janë të një partijës politike, ka shumë, mund 2 vllazën tjerë janë 2 partive politike dhe kjo nuk është Zoti Begaj, po, faleminderit. Nuk është reale. A ke shtruar te 2 vllazën? Replik, po. Replik. Unë çmaj vlerësoj që është rrugë politike, nuk isha me qujt, po kisha me qujt investim elektoral, sepse në Gullbovc, pas debatit që kemi pas nga televizionet publike, e kemi debatu si rrugë të pashtruar shumë nevojshme, me njerë kanë shku dhe kanë fillu. E dyta, në fshatin Baj, janë 2 vllazër, njëri na përkrani, ati e ka shtru, tjetri nuk e ka shtru. Unë e çmoj ato si rrugë politike. Janë 2 vëllezër, 2 subjekte politike që i takojnë ndryshe, ati që e mbështet PDK-n, ati nuk ja kanë shtruar. Kështu i vje. Po ma bli që ke faqë, po ma bli që ke faqë. 30 sekonda, sepse kjo që nga një kuriozitet. Shumë interes, nuk pe di jonë. Kjo një bifurkacion artificial. Po, zoti Begaj. Rruga Gëllubës ka qenë para 3 muaj ditë, ka qenë të nderuar, tani ka ardhur kua operatorit me krye dhe ka kryer tash para një 4-5 ditë ka kryer se tash ka qenë procedurë. Nuk e kam shpall të ndirën gjatë fushatës, si dërë ku janë ata vllazën fshatin Baj nuk pedi këna pa habitna sinqerisht. Njëri mbësht rrugën, njëri mos mbësht rrugën, po si dërë kjo një bindje doktori që për mua nuk qëndron. Interesante që ka. Aty në rrugë, kudo që është rruga është të gjithëve, gjithë qytetarët të komunës Malishevës, gjithë qytetarët të Kosovës, kudo që shkojnë jashtë, shkojnë për vizitat e mish të dashamirë të nipat të sebepat, edhe rruga nuk është një familje, sa rruga është të gjithë qytetarët të komunës Malishevës. Folklorizmi 30 sekonda. Folklorizmi dallon prej qasjes ligjore edhe gjyqësore të personalitetit personit zyrtar siç është zoti Begaj. Nuk komentohen se bepat misht ato, unë e di, po investimet janë bazë elektorale, janë argumentet. Në gjitha fshatat ku kemi qenë... Po, vetëm zoti Begaj, e respektojnë njëri tjetrin... Fshatin e juj, usat kom qenë, atje s'kishte rrugis pa ushtru. Po mirë shumë. Vje shumë mirë, po vje shumë keq për të tjetë që nuk e ka arrit. Sepse ka shumë lagje që ka nevojë dhe do të ta kenë asfaltin. E gjia 15 sekonda e pja zotit Begaj se nuk po durohet pa folë. Po të në lartë në doktorit në shru rrugën, se ka pas kur edhe në besejt i nashën ata banuret e fshatit doktorit që unë e këmë bërë rrugën në mandatin tim. Ndërsa aty në fshatin tim ku janë ata 2 vllazë nuk peti, sinqerisht pa habitna. 2 vllazë, njëri që ka shtru rruga, njëri që ka shtru rruga, fshatin me shtru dhe rrugë. Unë e thash gjitha fshatat e komunës Malishevës janë pajisë me 120 km rrugë gjatë mandatit tim. Faleminderit zoti Begaj. Zoti Gashi, 15 sekonda, ti përgjigjeni zotit Begaj. Po ndodhen ato, unë kisha propozu një lek antiplum zotit Begaj për Miro Gjoksit se ka bon shumë, pa i unë shkrytar, du të bo dishka 4 vjetë. Ka një budget. Je leku antiplum për thu? Po mas me lëndu sternumin, është një ashtë të gjyksit. Mu më si shumë ka nuk plomi lufta sa shtë bruk. Jo si djetë, punë e zotit ajo. Zona zotri, kjo ishte pjesa e pare debatit për Malishevën. Jemi bashkë me 2 kandidatët, zotin Begaj dhe zotin Gashi, bashkë jemi edhe me studentët, do jemi bashkë pas pak do jemi bashkë në pjesën e dytë pas spote publicitare, qëndroni edhe më tuti me ne.
Rikthehemi drejt për drejt zona zotëri në studion e magazinës lokale me bashkë me dy kandidatët për kryetar të komunës Malishevë. Zoti Ragip Begaj, kryetarin aktual kandidat edhe për një mandat nga radhë e subjektit politik nisma për Kosovën, zotin Mursel Gashi, kandidat i Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të komunës Malishevës. Kam hedhur pak minuta në këtë pjesë të dytë, andaj pa humbur shumë kohë, nisim me punësimin dhe administratën, duke ia dhënë fjalën zotit Gashi, fillimisht në 3 minuta. Urdhëroni. Punësimi si një ardhme për gjithë qytetarët, duke siguruar bazën dhe eksistencën ekonomike, është pak handicap në Malishevë, sepse Malisheva dihet fuqinë potenciale ekonomike dhe ka mundësi të vogël absorbimin e fuqisë punëtorëve, po ne kam një plan, një vizion, një mekanizëm të veçantë në rritje të vazhdueshme të numrit të punësorëve. Duke llogaritur këtë, kisha patur të shpreh pak kënaqësinë ndaj qeverisë Bega që bën punësime me baza politike, bën punësime tash edhe në fushatën elektorale. Administratën komunale. Për përgjithësi punësime. Sa i përket administratës komunale, unë mendoj që ta instaloj një administratë profesionale, e cila do të jetë shërbim të gjithë qytetarëve dhe të jetë e pajisur me gjithë sistemin digital, të gjitha vendimeve, do të jetë e përsosur në gjitha aspektet që kërkon standardet bashkëkohore. Punësimet bëhen me baza politike, thash, edhe me baza familjare, dhe është një keqpërdrim i më të tjeshëm i punësime që bëhet me kontrata në vepër edhe pa pasur nevoja. Aktualisht kemi tek Zjarfiksit, të cilët 10 punëtor ju ka vazhdu edhe tani kontrata, e cila ka qenë e hapur gjatë mujëve të verës, që ka qenë e nevojshme, ka vazhduar pastaj në vjesht me më pak nevojë dhe tani t'ju vazhdohet kontrata përkundër asaj që është mirë për ata njerëz që punojnë, por kjo është një shkelje ligjore. Thash, me ra prej emocioneve atyre shkelet ligji, andaj ata që janë kompetent për vendime të tilla do të japin përgjegjësi para qytetarëve të tjerë, sepse janë ato kontrata të padrejta dhe ata njerëz janë të padrejtë në vendet e tyre të punës. Kemi edhe shkelje të kontrata të tjera, si e ndikuesi, që njerëz për detyra të caktuara punojnë në vende të ndryshme dhe nuk janë ato vende adekuate konform kontratës. Këto ditë fushate janë punësuar edhe punëtor pa kontratë ose pa vendim, gjohet zavendësim të punëtorëve që mungojnë dhe ato zavendësime nuk janë të arsyeshme. Kështu që me punësimin ne do të merrem me anti-ekonomive të vogla, biznese familjare me artizanate, edhe biznese në kooperativa të ndryshme, duke inkuadruar të rinj, sepse në shkollat me drejtime të veçanta që do të kemë vizion të hapën Malishevë, të jenë konform me ekonominë aktuale të tregut Malishevë. Në arsim do të bëjmë punësime të drejta, me konkurs të rregullt, me panel intervistues. Gjithashtu në shëndetësi do të rrisim mundësisht numrin e punëtorëve shëndetësor, sepse do të implementojmë mjekësinë familjare në bazë të standardeve, një mjek në 2000 banor dhe një motër në 2500 banor. Faleminderit zoti Gashi. Zoti Begaj, 3 minuta. Çështja e papunësisë është një problem i gjithë vendit dhe po besoj se duhet të jetë një program qeveritar i nivelit qendror që të bën program për punësimin e të rinjve dhe shkollimi i tyre të jetë për përshmërimin e nevojave të vendit. Për arsye se deri më tani kjo nuk kanë ndodhur, kanë dalë kuadrat profileve që janë super kuadra që nuk kanë vende të punësimit dhe mendoj se ai program që do të ndodhë në nivelin qendror do ta ndalon emigrimin e të rinjve jashtë vendit. Për arsye se ata jashtë vendit se shkojnë do të mirë me punë ndryshme, jo me presionet edhe me shkollimet që kanë bërë këtu. Që ta ndalim në rinin, që ta ndalim mirë me shkollë jashtë duhet një program i qeverisë Kosovës. Komunat janë pa mundësi të punësimit njerëzve për arsye se s'kan mundësi punësimi. Ajo që thotë doktori për punësimet pa ligjshme nuk është e vërtetë. Çështja ndikohet në çështje veçantë dhe kemi njerëz që shërbejnë në drejtim, kemi njerëz me kontrata, i shërbejnë njerëzve me regjim shtratit, që shkojnë në vizitojnë çdo të smut, shtëpi për shtëpi, kemi njerëz që shërbejnë hemodializës, edhe ata janë të atij niveli që ne kemi obligim patjetër të shërbejmë aty në njerëzve, aty në kategorive.
edhe çështja e zjarfiksve, po kemi pas më shumë të zjarfiks, kemi pas një situata emergjente që kemi pas në dikon vitin e kaluar 300 zjarre në komunën e Malishevës, kemi pas një kërkesë nga ministria që ta forcojmë shërbimin e zjarfiksve dhe i kemi marrë në punë ata njerëz kanë punuar gjatë gjithë viteve se tani i kanë kontratat vazhdueshme për pak kohë. Edhe nivele tjera të pyetarisë ka kërkuar ministria që të kemi në shtim të njerëzve në pyetari për arsye se po dëmtohen pyetje në komunën e Malishevës dhe besoj që ata kanë arsyetuar veten me punën e tyre që kanë bërë. Nuk ka punësime të palishme, ka kontrata të vepër që kanë edhe gjitha komunat tjera dhe komuna e Malishevës ka pas kontrata të vepër, jo numër enorm, një numër mesatar, ndikon ndoshta janë 5-16 veta që janë punësuar dhe këtë është normale. Administrata në Malishevës mjaft funksionale, unë i përgëzoj ata njerëz që kam pas marrë 4 viteve të kaluara, nuk kam pas asnjë ankesë për shërbimet që janë bërë në komunën e Malishevës, edhe po besoj që janë kënaqur qytetarët me shërbimet që kemi ofruar. Do të vazhdojmë të ofrojmë shërbimet me mundësive tona që kemi, edhe sidomos i përgëzoj ata që punojnë zyra të vendit në komunën e Malishevës për arsye se janë shumë aktiv në kryimin e detyrat veta dhe po them s'ka pas rast ankesave qytetarëve ndaj tyre, edhe ndaj shërbimeve të tjera kanë qenë nivel shërbimet, dhe besoj veç do të përmirësohet. Çfarë për shembull do të përmirësohet? Do të përmirësohet, do të funksionalizohet edhe shërbime, do të kemi kujdes ndaj atyre që përcillen sa më mirë edhe të kryejnë detyrat edhe të përmbushin nevojat e qytetarëve tonë brenda mandatit që do të vjen. Faleminderit zoti Begaj. Rubrika e fundit pyetje ndaj njëri tjetrit, duke nisur nga zoti Gashi në raport me zotin Begaj. Urdhëroni çfarë do të pyesnit zotin Begaj. Për të gjitha këto debatit tash që na sillin këto situata sfiduese, unë desha ta pyes zotin Begaj si ndihet me profesorët që i ka larguar nga puna dhe takohet tani që janë kthyer në punë. Zoti Begaj, përgjigje. Unë me profesorët Nina Kombët se nuk e kam larguar asnjë për punë, të gjithë janë në vendin e punës edhe jo asnjë qytetar të komunës Malishevës që ka punuar në gjitha shërbimet, edhe në administratë, edhe në shëndetësi, edhe në arsim nuk është larguar për punës. Ka ndrime të vendeve të punës për arsye se thash edhe më herët i kanë marrë vendet e punës pa shpallë konkurs. Çfarë do e pyesnit ju, zotin Gashi? Po, nuk e di unë da pyes zotin Gashi me diferencën që kemi për i dikon 4-15% se si mendon ta fitoj mandatin në komunën e Malishevës, çfarë sigurie ka ky edhe cila është mbështetja e qytetarëve për te, ku e din se e ka 27%, unë i kam 21% votave të qytetarëve të komunës së Malishevës. Sinqeriteti im, modestia im, vizioni im për qytetar, për kushtimi profesional për 35 vitesh në profesion dhe afërsia me gjitha qatë qytetarë dhe pjesa tjetër 60% qytetarëve që kanë votuar për ndryshimin, besoj që do të përkrajnë dhe të jem fitues me 19 nëntor. Kjo është bindja juaj? Patjetër. Do të shohim pas datës 19. E pa diskutueshme. Patjetër në datën 19 e shohim. Ju jeni miq me njëri tjetrin dhe do vazhdoni të jeni miq edhe pas garës. Do ja uroni njëri tjetrin. Patjetër. Sigurisht se po, unë vetëm se kam një vit më tepër punë se sa doktori. Këto 35 vite punë, kam 36 vite punë, edhe gjithë herë punë me përgjegjësi dhe jam shumë krenar për gjithë kaluamën time. Ju jeni edhe haxhi, kështu që zoti Gashi po ju respekton pak. Unë them që është haxhi, po ato që pi thot do të pavërteta nuk shkojnë me haxhin, po pjafën. Mirë, atëherë ishim bashkë me kandidatët për kryetar të komunës së Malishevës, bashkë me studentët në këtë moment. Faleminderit shumë që ishit me neve deri në këto momente. Në orën 22:30 do ketë lajme, në orën 23 do jeni bashkë me Baton Agjiun. Faleminderit, mirëmbëjtje.